Quiz. Çfarë të zgjon në mëngjes? E përtitura e mamit, alarmi i orës, çiftiri i komshinëve, personi i babit, çaja e bebit, data e kredisë apo shefi i ri? E vërteta është që dita nuk mund të nisë pa një dozë kafeinë. Unë vendosa të thrasë në studio të ftoj epitomën e shprehjeve brillante, ato të cilat ju i diskutoni, i përdorni dhe ja vidhni atij, gjithashtu është një politikan shumë simpatik, një opozitar i përjetshëm, por dhe një pushtetar gjithashtu i vlerësuar. Do ju citoj pastaj një titull reviste shumë famshëm, që ishte Fenomeni, quaj ai, ka qenë Fenomeni para se të ishte Ronaldo Fenomeni. Zonja Zotrinj, miq dhe armiq, me mua në Art Ndoka, mirë mëngjes zoti Ndoka. Mirë mëngjes. Si jeni ju? Mirë, flamë, faleminderit. Ju mirë. O, një mrekulli e vërtet, ju zgjuam pak herët sot, zoti Ndoka, kur është orari ju i natyrshëm i zgjimit? Jo, kjo është pak a shumë orari i zgjimit. Ti do të ishit në shtëpi tuaj edhe ne. Jo në studio. Ne kemi folur në pjesë në pasi që përjetoja për shprejt e preferuat njerëzve. Ju jeni i përfolur, i famshëm dhe famkeq për shprejt tuaja. Kam përshtypjen jeni ndjenit faktit që gjithçka ju thoni përdoret, mund dhe do të përdoret kundër jush në sallën e gjyqit, thonë avokatët, po për ju përdoret në sallën e rrjeteve sociale. Ju bënd të ndjeni mirë, kë fakt keq si ju bënd të ndjeni? Është interesante, kur... Jam përpikur shpesh në fakt edhe ta përdorin kundër jush, por është kthyer gjithmonë me i bën sens, me humor. Si ka mundsi? Po, i ka marr me sportivitet, për faktin që është pjesë e humorit. Në fundit e politika nuk ka imunitet ndaj këtyre gjërave, është normale. Por edhe është interesante kur dikujt i kujtohet një shprehje qoftë ajo popullore apo ka dëgjuar diku edhe even në emrin tim. Nuk ka shprehje, ka shumë shprehje që firmosen në Art Ndoka, por nuk kanë lidhje dhe nuk janë shprehur kurrë nga ju. Kush është e preferuara juaj një? Ta dim tani. Përveç të Ola Ombre, brillante shprehje në Art Ndokës nga Kuba, po do diskutojmë më vonë atë. Normalisht mund thoje më shumë me një slogan i cili ka bërë shumë përshtypje dhe është mendo pozitivisht. Pra mendo pozitivisht është një slogan think positive edhe, edhe po, origjina. Kjo ishte origjina që lindi në Londër, ku një grup të rishë e përdorin atë gjithandej dhe pati rezultate spektakulare. Për në impaktin të publiku të qytetarët, për faktin që njerëz dilin në punë, në tramvaj, gjithë nxitonin, e kishin mendjen tek shefi, tek stresi, tek problemet e përditshme, dhe një slogan që godiste, gjithandej vendosur, mendo pozitivisht, edhe njerëzit, shumica atyre, 80% të antrektorëve, e shikonin këtë slogan edhe më njëherë mendoni diçka pozitive. Po, dhe mendon aq pozitivisht anglezët pastaj sa vendosen të ndilin nga BE-ja. E të prur me pozitivitetin. Jo, në fund funit janë vendime që merren, është shumë e rëndësishme kur ato i marrin qytetarët, pra është popujt. Kjo është demokracia e funksionale, e provuan edhe pjesën e Bashkimit Evropian, po tentojnë tashmë të kthehen edhe një herë eksperiencës së vjetër, por kjo është normale, kjo është në fund fundit edhe për vetë vendet e Bashkimit Evropian që shohin një model a do të ketë sukses apo do të rikthehet edhe një herë në familjen e Evropian. Mishra falate, situata e Brexit dhe të demokracia drejt për drejt e ushtruar nga populli, statistikë interesante ishte fakti që të gjithë ata 9-40 vjeç vendosën për qëndrimin në BE, ndërsa mbi 40 vjeçarët, mundësisht konservator, mundësisht të djathtë, mundësisht besimtar, vendosën që të qëndronin larg Bashkimit Evropian. Ju jeni mbi 30 vjeçar, i djathtë, konservator dhe besimtar, përfaqësoni sigurisht Partinë Demokristiane. Ju jeni epitoma e demokracisë kristiane në Shqipëri. Ju mendoni për një Albexit apo për Albenter? Normalisht unë jam për forcimin e Bashkimit Evropian, për faktin që
edhe vetë vene që aspirojnë të bëhen pjesë e kësaj familje, por gjitha venet përfitojnë për hirë të realitetit. Janë shumë shumë ligje, konventa, marrëveshje, pra ka një serë përgjithshme. Tashti po i vujnë disa prej tyre edhe vetë Anglia, që është pjesa e pensioneve, lëvizja e lirë e tyre, për ka pengesa për studentat, dhe pengesa me madhë ishte për rinin, pra kur ti del jashtë kësaj familjes, studimi, punat, penalizon me mira kompani, të cilat dalin jashtë tregut, futen akoma në pjesën e sistemit, pra ka shumë vështirësi, por ka edhe një kosto, kuptohet që Britania e Madhe ishte një shtet që mande një kosto nga buxheti i saj për paguante shumë sigurisht. Paguante shumë, por këto pagesat që i paguon kthehen në mënyrë të tjera. Sot ne nuk po na vin lek nga BE-ja, po na vin ama lek nga Turqia. Pak më parë ishte me mua lidhje direkte zonja Arbana Xharra, gazetare e njohur e Kosovës. Gjithashtu edhe ka pasur dhe ajo një eksperiencë në politikë. Gjithë gazetarët e bëjnë këtë gafë herë pas here, përfshi këtu dhe mua. Ju çfarë mendoni për këtë inkursion të madh të kulturës turke, të parave turke? Ka një agjenda, është një zhvillim normal, çështje tregu, si e gjykoni? Nëse keni një opinion sigurisht. Është një agjend, është një agjend. Duke fituar dhe protestën në mishdit për atë hecin atje. Është një agjend që vetë Erdogani e ka, pra e ka shpallur madje publikisht, nuk e mban as të fshet, që të forcojnë influencat e tyre. Të forcojnë influencat e veta, pra në pjesën e Anadolit, në ato zona që ai apo para arsit i nostalgjikët e Ertugrul. Pra në këtë sens ato përpiqen, kanë edhe terren, kuptohet që ka një me që jemi të shprehë gjithë shesh dhe bëjmë për shesh. Po pa diskutim që po ka një politikë amatoreske, një politikë servile të nënshtruar. Dhe duke e parë këtë terren, ato përpiqen me gjitha format e mënyrat e tyre të kenë ndikim politik, të kenë ndikim edhe përcaktime në ekonomi, dhe po investojnë edhe në pjesën e kulturës, në pjesën e besimit. Pra ka një aksion, janë edhe financime të kësaj natyre, pavarësisht se për fatin e keq të financime asnjëherë nuk vijnë për pjesën ekonomike, për përmirësimin e jetës të qytetarëve tonë, por thjesht nëpërmjet grupimeve, sponsorizimeve. Janë si lekët e drogës, duket sikur do sjellin shumë gjëra në qarkullim, po fiksa ajo është, pra dy veta përfitojnë. Edhe ndikimi i tyre po futen këtë mënyrë si një drogë e injektuar tek grupe të ndryshme. Tani fatikisht po bijem në të njëjtën mendje me Marksin edhe me marksistët dhe me leninistët që thoshte feja është opium për popullin, po kam përshtypjen se kjo nuk është fe. Jo, nuk është thjesht politik, pra feja përdoret, apo kësë përdoret në këtë rast, pra duke e parë që ka një ndikim më të madh se sa politika për të futur. Si përdoret dhe nacionalizme? Po, pikërisht, janë komponente që e plësojnë njëra tjetën, pra po kësë përdoret, por pjesa është që po kësë përdoret timonierë jonë, kjo është problemi, kjo është thelbi. Patëm një loj reagimin nga kryeministri i Kosovës që Aradinaj, dhe mos pas arrestimit në fakt, pa diskutim që deportimit. Aradinaj tregoi që është një shqiptar i përgjithshëm, pra nuk është një servil, që këto rreshtohen për Balti, edhe timonieri jon zoti Rama kujton se është mik i Erdoganit. Nuk e ka mik Erdogani. As vërtetore. As vla, as mik. Por thjesht e shfrytëzon për atë pozicion që ka. Do t'i kujtoj që Erdogani kishte një mesi shumë madhe me Fatostanin, kur ishte kryeminist. Vetëm me Berishën. E ftoi në Dasëm, me Beri Komar, etj. Edhe sot e ka harruar fare, nuk ka kontakte, pra është mesi kalimtare që ai shfrytëzon postin. Këto kryeministrin e Shqipërisë, pavarësisht se kush është ai.
Kjo është, ai shfrytëzon pjesën institucionale për ta përdorur si vegël, për ta pasur thjesht pjesë asaj agjende që ai ka, që e ka shpallur, dhe ja ka arritur për fatin e keq, habitesh se ka drejtosa, ka burra shtetit, që i thonë presidentit të Turqisë, vlla, ai është një, është mik i joni, pa diskutim që duhet kemi marrëdhënie diplomatike edhe tregare. Kjo është e pa diskutueshme si në çdo vend tjetër, nuk e kemi për fatin e mirë, nuk e kemi fqi, e kemi disi më larg dhe misionin edhe mund ta forcojmë në këtë rast. Por vlla, duhet të jenë vetëm shqiptarët e Kosovës, dhe ata të Maqedonisë dhe ata të Malit Zika mbështetin. Kjo është pjesa e harruar dhe se ka një problem në mediat shqiptare, është gjithmonë një tokë fjalësh që ndoshta mund të jetë pak sa i vështirë për të shprehur, por që kurseci dhunshëm nuk duhet të harrojmë asnjëherë Lugina, Presheva, Medvegja dhe Bujanovci, si sa pak përmenden këta. Po, nuk është se përmenden pak, po, janë vene që normalisht meritojnë një vëmendje më të madhe, nëse Kosova e ka shtetin e vet. E ka se besoj që ajo është, janë krahina që do të kenë vëmendjen zyrtare të politikës shqiptare, për faktin që ne kemi edhe obligim kushtetues që të merremi me drejtat e tyre. Për gjithë ju që nuk e dini, kushtetuta thotë që Republika e Shqipërisë dhe kushtetuta e saj duhet të mbrojë qytetarët shqiptar kudo që ata ndodhen, jetojnë dhe punojnë, pra përfshi këtu dhe ata që nuk janë pjesë të territorit të Republikës. Erdhi kryetari i Kuvendit të Malit Zi në Tiranë, bëri një vizitë që ishte pjesa e atyre ratifikimit si vendi i NATO-s, dhe do të shprehë edhe parlamenti i Shqipërisë me vendim. Megjithëse patëm disa nxitje nga deputet shqiptar në Kuvendin e Malit Zi për drejtat e tyre të mohuara, për problemet që ata kanë në qeverisjen e tyre, për përjashtimin e tyre, për një tendencë tyre, edhe kërkoi që në këtë rast Shqipëria bote qik politik të jashme si që kjo ishte për te atyre presioneve, por realisht ishte mundësia për të vendosur disa standarde, për të kërkuar edhe politikës malizi ishte minimalja. Por për fatën e kësë asnjë nuk e pati kur rajën, i thash kryetarit parlamentit, i thash edhe kryeministit Rama që të bëjmë një gjest, për faktin që kishte kërkesat vazhdueshme, unë pata kontakte me disa deputet, ato pak deputet janë shqiptarë, por me njërin për tyre kontakte intensive, dhe me gjithë se pati një klim gjithë furqe duke folur në Kuvendin e Shqipërisë për misin e tonë, unë mora kurajen, dhe me gjithë se kujtari i Kuvendit Malit Zi ishte aty prezent, i thash për tej, misis, agjendës sonë përbash, por ne kemi edhe ca shqiptarë që jetojnë aty, që kanë problemet e tyre në qeverisjen e tyre, në Ulqin, me privatizimet, në mundësi. Nazif Tungu, kryetari i komunës Ulqinit. Dhe ai, si thënë, undje në fundfonit, ndje u shqesimin që qytetarët e tij, Malit Zi, shqiptarë, pra kishin arritur se sensibilizojnë edhe politikën shqiptare për ato probleme që kanë patur. Imaginoni se sikur politika shqiptare ishte disi më e përzgjeshme, që kryetari i parlamentit i kërkonte në mënyrë publike, edhe gjatë fjalës së tij, që drejtat e qytetarëve në Malzi dëshirojmë që të jenë në standarde më të larta, etj., bla bla bla, kryeministit mande, edhe ai një takim që ti thonte ato, por servilizëm pas një lloj nevoje në fund fundit. Se ky servilizëm ndërkohë që Rama shquhet për një lloj arrogance. Arrogancën Rama e ka me të dobtit, e ka me qytetarët e vet, e ka me ato që ju ka humbur edhe shpresën, por përballë këtyre personazheve të jashtëmëve, siç kemi thënë në vitet 90, Rama më shumëta për të tënduar ato janë atletet e tij, nuk shkon për temë fjalë asnjëherë. Nuk bukur ajo video ku i rrinte nga mbrapa Macronit edhe kryeministrit belgë, dhe ata nuk i flisnin e patat videon, ka përshtypjen. E pashë,
Po, me mjeshtri e bën edhe atë pavarësisht se doli kes, se nuk se e kapën. Po nuk e kapën flagrant, nuk e parashikon datë, kupton se vetëm fuga e djeg nga mbrapa. Por atë ka edhe personazhe të tjera. Me çfarë fjalat e arrogancës e Ramës me të dobtit, Rama është arrogant edhe me opozitën shqiptare. A jeni ju dobët në këtë moment? Rama nuk është bashkëpunues me opozitën, është po mbetet një politikan primitiv për fatin e keq, pra nuk është një politikan që avantgard evropian avantgard që i pëlqen që ta qujnë veten. Duke thënë që por, nuk i ngjan Tosnanos, fare. S'ka lidhje me asnjë prej politikanëve shqiptar për fatin e keq. Pak si Berisha ndoshta? Ka, përpiqje ta imitojnë Berishin, është shumë larg atyre standardeve, pa, në aspektin e autoritetit, është falso, pra nuk është një njeri as autoritar, pra është një njeri i dhunshëm për fatin e keq, pra i dhunshëm edhe në mendim, edhe në artikulim po flasim. Dhe kjo pa diskutim që i e ka dëmtuar standardin e politikë shqiptare, pra nuk kemi një konsensus, nuk kemi një dialog. Asnjëherë ky personazh nuk u ngrit në rolin e liderit, në rolin e babait të kombit, e kujtarit të shtetit, duke afruar disa standarde për politikën, për qytetarë, që është shumë e rëndësishme, por thjesht demagogji, bla bla bla, batuta, sigurisht, që ka dalë edhe moda, që ishin vetëm ato servilet e ti. Meme, ka dalë moda, ka plasur moda e memeve, ju e dini shumë i që janë meme. Po, e shof që edhe i publikonin dhe njëherë ato meme, se do mos patët sa shkëmbime memesh me Ramën. Dikuru, bënd famshme të, a ju qonë të meme, ju i këthejnë të meme. Ato janë interesante për pjesën e vetë, pra është një komunikim konsumit i shpejt, me sarkazem, nuk diskutohet që kanë edhe ato domosdoshmërinë e tyre apo lezetin e tyre në këtë raste, por kryeministri do të dalin prej këtyre skemave, në çështën e kemi luksin si opozitar që ti përdorim ato, kryeministri do të ngrihet në lasinë e detyrës. Pa diskutim me përzjeshim, kjo është kryesoria. 069-92-92-644 mi që jam me Nard Ndok në këtë moment live në kafein. Opozita ku bëni pjesë edhe ju, më duket e pamotivuar, ju çmendim keni zoti Ndoka, na thotë Marta. Opozita është goxha e motivuar për hir të realitetit, pra është prezent në jetën parlamentare, në çdo zhvillim, në çdo problematikë që ka vendi, pra aty ku ka tym nga kësë qeverisja është opozita, e ka thyrë këtë parashikimin që mos politizohen gjërat, pra politika i prish ato, edhe opozita do tjetë aty. Në radhë parë e ka për detyrë institucionale, e kanë votuar qytetarë që tjetë një opozit, tjetë garanci e këti sistemit që ne kemi, pra do t'hisit nga mendja sepse politizohen protestat. Ju keni një kritik dhe një ankesë ndaj Lulzim Bashës në këto momente që përflasim? Një shqetësim për leadershipin e tij? Kritika njeriu ka nga kujdo, pa diskutim që ne kemi edhe luksin për t'ia bërë atij të qartë edhe ballas, pra janë në fundit kjo është e përsia e demokracisë. Njeriu kur ajnë dhe mundësit për të bërë një gjithë tjilë e bëndë dhe unë e kam bërë shpesh edhe me një kostë politike, jo tashmë që është një farë luksit që ti është pjesë e kësaj opozite, ti marrë zhvenimit të së bashku në fundit të kritikosh për ato gjëra që mendon që nuk shkojnë në mirë apo ato që kemi menduar për mirë, por nuk kanë dalë ashtu që i kemi pritur. Unë i bëj këto vazhdimisht, shumë mizin i kam bërë edhe në mënyrë publike, por janë disa gjëra që ne i diskutojmë. Personalisht, zoti Ndoka, vlerësoj disa qëndrimet tuaja që janë dukur shpesher, sigur keni luajtur një lojë më të madhe se ju keni qenë një nga sponsorat personal të një mundësie për një pol të tret në politikën shqiptare, për një thyrje të hegemonisë të PD-PS, keni qenë fluid edhe në aleancat tuaja, edhe pse pala të cilën
keni lënë pas dore, ju ka sulmuar për këtë fakt, po sigurisht në rikthime kanë vlerësuar patjetër rikthimin e votave mbi të gjitha që ju profesoni, se ju jeni mbi të gjitha një parti votash, edhe pse shumë nga këto logot e vogla bëjnë zhurmë në madhe, po nuk i kanë në terren kur vjen ai çasti fatal ato votat. Unë kam tentuar lirin politike edhe si politikan, pra nuk jam joshur që gjiththojnë, unë nuk kam tentuar asnjëherë drejt pushtetit, pra gjithmonë kam patur për probleme me pushtetin edhe shumicën e pjesë karrierës time politike jam opozitar. Dhe, por parlamentar ama. Parlamentar dhe kjo besoj që është shpisa që unë kam zgjidhur me kushenc, pra kam qenë larg polarizimit të kësaj politike, e kemi tentuar Polin e tretë, kemi dhënë një sinjal për emancipimin e politikë shqiptare, që shqiptarë të zgjidhen edhe për te këtyre dy këtyre partive të vjetra, që e kanë bërë veten të vjetra me sjelljen e tyre, me demokracinë e tyre që kanë. Dhe besoj që kemi dhënë një lloj mesazhi me Polin e Lirisë dikur, me Dashamir Shehën, me Aleksandër Meksin, edhe me disa partitë tjera që patëm me Grevën e Uris, ama. Po diskutim që edhe me qëndrimin tonë me Grevën e Uris, ishte... Momenti kur Ilir Meta kuptoi që i duhej një dietë me urgjencë, praktikisht? Jo, nuk ishte lidhje, ajo ishte një dietë politike më tepër, ishte një mesazh që në dhamë në atë kohë, që qytetarët të sensibilizohen dhe aty... Po, dhe pa të gjithë bështetjen, fakt. Besoj që aty ishte fundosja e garancive kushtetuse, pra ne kemi sot po një kohë zgjedhor që mushëm parlamentin me kriminelë dhe me përdhunus, pikrish pri atyre nëshimeve në kodin zgjedhor që ne... Êshtë pak fajtor Berisha, që ne i kundërshtuam. Pa diskutim që është jo pak, po është shumë fajtor me ato ndryshime. Unë kam qenë atëherë në atë kohë për ndryshimin kushtetues për zgjedhjen e presidentit të Republikës, antar i kabinetit të zotit Berisha, dhe i kam votuar kundër në parlament, pra rast unikal kur një antar i kabinetit. Jo, imagjino Ditmir Bushatin të votoj kundër Ramës sot. Ke parasysh tendoj shoku Pandi, Majko e tentoi ama. Edhe ikun në shtëpi, jo vetëm që nuk votoi. Ai tentoi të abstenojë, ishte guxim i madh që të abstenonte. Një listë. Tentoi mos votoj, po, kjo ishte ideja. Po, ky ishte debati që nëse nuk voton, ik në shtëpi, nuk është se do votonte kundër. Edhe ikun në shtëpi si përfundim. Pra, këto pavarësia politike ka një kosto, pra. Imagjinoj se çfarë Liria ka kosto. Pa diskutim që po, imaginaj që qarë kostët kishte për mu në atë kohë, që unë antari kabinetet votoja kundër zotit Berisha, kundër marrëveshjes që a i kishte me partinë socialiste. Pyetje direkte, ka qenë një artikull që atëre u vlerësua dhe u bë shumë i famshëm, ka qenë kopertin reviste, ju ishit minister shëndetësie, ta rikujtojmë për njerëzit, ka qenë një kohë në këtë vend që nuk ishte Ilir Beqa, po ishte Nard Noka, ministri i shëndetësisë, dhe artikulli thoshte fenomenin Ndoka, u vlerësuan disa aspekte menaxheriale të punës suaj në krye të ministrisë së shëndetësisë. Keni paguar për atë artikull? E kanë bërë vetë? Ju pëlqeu? Si pëlqeu? Normalisht atëherë nuk ekzistonte shumë kjo në fakt. Jo, nuk ishin to taktika, për kundra, si unë e kam lëzuar edhe vetë disa ditë më vonë. Jam i saktë ti. Për herë, po, pa diskutim. Për herë të parë, me që se kanë kaluar shumë vite, po, tashi, ai sistem ka provuar edhe agonin, edhe dorën e rënd të Beqës, që pëthuj se e ka fondosur fare, por për herë parë u fut menaxhimi, pra u fut një politik menaxhuese në sistemin shëndetësor për reformimin e sistemit, pra jo vetëm në pjesën demagogjike, por realisht, pra ja tundëm themelet e atij sistemit sovjetik që ne ta shikuam, dhe këtë unë e bëra me specialistat më të mirë, kanë kaluar vite dhe qytetarët e kanë harruar, por unë kam pasur tre personazhe këshilltar të Merkelit të dërguar direkt për një mbështetje dhe një suport edhe politik, por edhe profesional në Ministrinë e Shëndetësisë dhe në Qendrën më të Madhe Spitalore që sote. Nard Ndoka ka më shumë ndjekës në rrjetet sociale se një këngëtar, asnjë politikan i moshës së tij dhe i përkatësive të ngjashme nuk ka po aq ndjekës. Zoti Ndoka Giliana na thotë, mirëmëngjes Flavio, pyete pak zoti Ndoka, është vërtet se kur bie shi toka laget? Më rast. Në raste. Po, kur bën direkt në tokë. Si ka mundësi që ju përndjekin ende këtë shprehje
e armës me leje të palicencuar, me leje pa leje, me licencë. Ajo në fakt, me lapsus pa lapsus. Në fakt ajo ishte i vetmi lapsus që unë kam bërë. Gjitha tjerët janë trillimi, janë sajime. Kurse ishte legjenda urbane. Ishin tamam legjenda urbane apo gjëra që i thot populli dhe i vend gojën time, nuk shisohen prej atyre. Kurse kjo ishte një përmballje me shokun Sajmir në komisionin e ligjeve në atë kohë. Të famshëm, kur themi Sajmir, nuk kuptojmë. Edhe ishte Airi. Po, Sajmir Dorga. Edhe ideja ishte që ky ishte në komision të ligjeve dhe atëherë i kishte marrë revansh, ishte kraj i gjallë. Ishte super ministri, kampion. U frynte jashtëmasat shumë. Edhe po fliste për policinë, që nuk është faji policisë, që qytetarët vrasin njëri tjetrin, bla bla bla, kështu budallisësh, e ke pasur ministri i brendshëm. Edhe unë i thash më shoku që be, policia e shtetit në ndërtimin tën ka për detyrë funksionale që ti pra ndalojnë këto krime. Ishte një rast. Kjo është ide. Ishte një rast në Kamaj që një personazh kishte dalë përgjatë fshatit me armë. Edhe ishte i denoncuar dhe policia i skeduar. Do ta marrin në survim, do ta kontrollojnë, do ta pra ndalojnë. Dhe ato kishin lënë të lirë dhe ideja ishte që un po i thoja që ky personazh i ka dalë me leje pa armë. Pra ishte një lapsus që njeriu mendon për artikulimin, për fjalë që kanë më tepër peshë sa një lapsus e tillë. Edhe pastaj me punishtin që kanë të punishtin e balë që kanë formë elektronike, se mirë për të hequr vëmendjen nga dështimi vetë nga përballja në komisionin e ligjeve, i dha ushqim këtyre rrjeteve sociale që përgatiten edhe te kuzhina e fugës në kryeministri. Kuzhina e fugës në kryeministri, megjithëse fjalat janë dy fjalë ultramoderne që po përdoren çdo ditë nga shqiptarët, nga politikanët shqiptar. Njëri është termi oligark dhe tjetri është termi fake news. Kush prodhon më shumë fake news, opozita apo opozita, dhe kush ka më shumë oligark apo ata janë pa parti? Si e gjikon nërdë ndo për këtë çështje? Normalisht pjesa e oligarkëve është një pjesë lëviz kush ka pushtetin, pra janë gjithmonë me pushtetin, se janë fluide fare. Kush është në pushtet, ato janë aty. Rama krenohet që po vjedh me ato që kanë mbështetur BD-n. Edhe i duket vetes sikur është i shfaqsuar, pra përmen janë të emra. Mm-hmm. Kujtohet që shfaqsohet kryeministri si përdor për të njëjtët personazhe të cilët kanë qenë afër PD-s. Kjo është kulmi i këtyre justifikimeve apo argumentave që jep kryeministri. Ndërsa pjesa tjetër, për fatin e keq, ky po e përbatos politikën shqiptare. Pra, nëse e ke dëgjuar se thotë punishtja Baldës për Berishën, Berisha e kishte punishtën e Baldës, po Berisha delte në parlament dhe t'i thonte Ballës, ato çfarë kishte? Ballës. Edhe Ballës, edhe ballën e kafesit. Edhe timonierit Ballës. Pra, kujdo. Pra, ishte në mënyrë transparente dhe në kuvendin e Shqipërisë. Ndërsa këto ustanllar, rilindasit, i rilindasit e rilindur, që nuk rilinden, kanë punësuar në kryeministri, kjo është skandaloze. Djemë dhe të ri dhe vajzat të reja. Po shpesh të kishte dhe vajzat. Edhe i fusin një profesion ziftit dhe të qoja, që gjithë ditën edhe rrinë në përkomente, që futen edhe këtu të emisioni ju i pa tjetër, me emra, thot kapteri i laparakës, te identifikohen dhe tërkojnë që unë isha aktiv, që shkujt ashtu, kapteri Saukut, vojë kushi, me kështu e emra. Qemal Stafa. Nesi, Qemal Stafa në kanë fondacion. Edhe këto personazhe futin edhe nxin çdo politikan që ka kurajën apo i japin urdhat që ky personazh do të çoptohet, do të sulmohet, duke i ulur në lajmeve se komentet diskutohet. Po pra, edhe produkti i lajmeve kështu lind prej këtyre zërave. Pra, ky futet timonieri, bën një status edhe po vet i bën një koment vetes, a ke parasysh, për të krijuar një lajm edhe për ta nxjerrë sikur. Sikur edhe Mario Dedivanovic, mashallah shumë bukur. Qytetari ta kështu, unë i thash kështu, imagjinoj një kryeminist që ka luksin që të rrinë si adoleshent në Facebook, duke kthyr përgjigje duke i shar në rrugë qytetar kush ka kurajën që ta kundërshtojnë, njëkohë që është votuar për punë, jo për të qëndruar në Facebook, se për
fatin e kësë nuk është punë, nuk cuhet punë ajo, e bëjnë ato që i kalen pa punë. Mi kritikan të ndike shumë media, ju ndiqni RTV? Të tham të drejten drejt për drejt asë njëherë. Asë njëherë drejt për drejt? Por në delë gjithandej. Pra, kudo. Ka rast të hynë dhe live në për ekranet informative. Gjithandej dhunshëm. Pra, është një kazan, realisht është një kazan vetë RTV-a, pra, e vetë mja fjalë që ka thënë për vetën e ti sakt kjo është, pra, përdoj një realitet të të shtushëm që një kryeministër duke thyrë edhe pjesën e konkurencave. Kjo përsërisht është i futet në media, dhunshëm, kryeministri i vendit me sinjalin e ti televiziv. Rasto e unikale, kjo përsërisht. Është për të quar të ama. Jo, vetëm të ke ama, por edhe të gjykatë kushtetuese të cilin e ka shem. Jemi pa gjykatë kushtetuese, zotin Doka. Unë besoj se do të jetë kamza e opozitës në shtator. Unë vlerësoj jashtëmonëse shumë pjesën juridike, pjesën e sistemit e drejtësisë dhe unë kam vërejtjet e mia që opozita nuk e ka kthyer në kamzë një gjë të tillë, për faktin që sot nuk kemi qeveri të ligjshme, për faktin që vendimet e kësaj qeverie nuk kanë një gjykatë që të konvalidojë, që të cilësojnë, janë kushtetuese, janë përputhur me kushtetutën, janë për interesa afera korruptive, që është edhe shembja e teatrit, pra në këtë rast, apo marrveshja e detit që mund të jetë një tradhtim kombëtar, dhe ne nuk kemi një gjykatë kushtetuese që e patëm për ta kontrolluar vendimarrjen e. Pra, kështu është edhe për Berishën, një tradhtim kombëtar. Po, pa diskutim, po patën një gjykatë kushtetuese që ky që timonieri i shkatroi gjithë, pra këto e votuan. Pra, votuan kundër Berishës edhe kush është më fortë, që në firmosjen e asaj letës të gjykatës kushtetuese jam e dhunë për kra timonierit, pra e kam kundërshtuar në gjykatë kushtetuese dhe këto gjyqtar patën integritetin profesional duke e marrur një vendim dhe ky ja vlerësoi duke i shkatëruar gjithë goxha vlerësim po si, që ndodhi në Shqipëri këto skena. Ne do të ta lehtësojmë pak temën. Rama ka ndjekës të blerë në përrejtës sociale, ka mbi 1 milion e kusur. Thot një mesazh 69992644. Jo, budallajin e ndjekun përgjithësi. Qytetari digital prodhon fake news apo nuk prodhon? Prodhon dhe është normale që të prodhojnë, pavarësisht se ka filtrat e kontrollit, por edhe kur ka prodhuar, e ka pranuar, i ka riparuar. Pra Berisha ka qenë shumë i vëmendshëm që me ato çfarë qytetarët i dërgojnë, në fund fundit është i vetmi institucion. Thëmë drejtën, disa gjëra duan kuraj, shumë madhe, ki përshysh të përbalësh, këtu në Shqipëri i ka edhe njërës të rëzikshëm. Edhe ka, me thëmë drejtën. Jo, për ka shumë, nuk është puna se edhe ka, për ka shumë. Ju keni frikë në njërë? Nuk është se frika është një nocion që nuk të shëqëron, pa përshysh të në përbalët politike, nuk kam pasur asë njëherë frikë. Po më përbali me grupet kriminale njëriu edhe du t'a pysin pak vetin, se janë me miliona, me miliona euro që këto grupet kriminale drogës qarkullojnë gjithanej. Edhe kur këto i bën publike, imaginoni se sa është dëmi i tyre, sa nuk i kanë për njën dhe fare që të... Për njën dhe fare. Që një personaj vazhdojnë të jetojnë. Me që fjallat e miliona euro të po? Në këtë kadrë, Berisha ka marrë institucionin e qytetarit, ka marrë institucionin e një njeriu të guzimit që ato i publikon çdo lloj shqisimit qytetarët sot kanë. Me qëra fjallat e miliona euro, ju jeni përfolur për 900.000 euro, tha që deklarata nuk ishte aqë sakt dhe madje mbaj mëndë një fakt për djemë tuaj që punoni në Malt. E vërtet, e pa vërtet, fake news, sa mira euro largë ishte nga realitetet? Ishte shumë largë. Ju keni shumë se 900.000 euro. Edhe për fatin e kësë që... Këto përdhon me dashje, pra, ke pasurë që është kjo tendenca, të është e bëjnë për shumë një gjyqtare Varrosin, që kishte 1.8 milion euro, kishte punuar disa vite, gjithë jetën gjyqtar, edhe thot nuk i justifikon 1.8 milion euro, dhe njërzit kanë urrejtje për sistemin e drejtësis, për personajët, dhe ju duket sikur ky ka bërë gjëmen, pra, të amplifikojnë, edhe
kjo është tendencë për fatin e keq. Pra ne nuk shohim realitetin, nuk shohim procesin, për faktin se pastoritë tona ne i kemi lënë shejt e gishtave. Jute. Ka një inspektorat, pavarësisht se nuk ka qenë funksional ashtu ashtu siç duhet, dhe në këtë rast pati një kes interpretim me dashje, pra megjithëse un harxova pa kohë dhe aty ku ndoli lajmi i thashën a ka mundsi ku e verifikove që e nxorë këtë për faktin që ke inspektoratin. Cili gazetar ishte apo inspektorati i lejmë pas rrjetet sociale, një rrjet pa emër fare, e pashysh anonimët. Ky personazhi që ishte më zyrtar, që ishte opinioni te klanin atë kohë që e nxori, i referohet një anonimi. Një rrjeti anonim, pra shfrytëzohet duke thënë se ky rrjet e nxori dhe unë mora si të mirëqenj një lajm të tillë. Po kjo krijon një lloj çuditje për hyrjet e realitetit, dashë pa dashje të shqetëson, krijon një imazh fals, për shembull se njeriu mërë vesh pjesën e qymyrit, pastaj kur pastrohet nuk e ka menjen që është ta ndjekon, është pak vonë. Për të rikthyer edhe çuna vetmi, un kam 3 djem të rritur. Kam patur një mundësi, një njohje miqësore me një personazh në Malt, i kam dërguar atje spari që kualifikohen, pra të vazhdoj një master për turizmin, por më tepër që ato të përballen me jetën, përballen me vështësitë, punojnë në çadrën e Nardndokës. Po pa diskutim se dalin vetë në jetë, pra mos e duket jeta e fush me lule apo me ju, ato. Ja bëni këtu fush me lule? Jo, për hir të realitetit jo. Megjithëse i kam të rritur, besoj që asnjëherë nuk janë dëgjuar në këto kronikat që kur me armë në fakt në për blog, asnjëherë as me armë, as me makina, pra nuk e kanë pasur asnjëherë luksin. Makinat pa patent janë preferenca kryesore e fëmijëve. Nuk e kanë pasur asnjëherë luksin që ta kenë një gjë të tillë, por për tek saj un akoma vendosa një mas ndeshkuese në Thoza për ti i hedhur ato nishull, tamam nishull, se Malta është nishull, që të ndërtojnë vetë jetën e tyre, ta kuptojnë që duhet që të ulen me këmbë në tokë. Dy prej tyre punojnë në Kamajera, nga mëngjesi deri në darkë, shkojnë edhe në shkollë kur kanë ditë të tyre të lirisë për shkollën. Dhe njëri nga djemët ka hetur, është vlerësuar dhe ndjehet i vlerësuar për faktin që është futur në një hotel me 5 hyje. Menaxheri e ka parë që është goxha i kualifikuar, flet 4 gjuhë të huaja, e kishte mbaruar edhe shkollën në Shqipëri dhe atje kualifikimi i tij e ngriti akoma më shumë dhe e përzgjodhi diku punon në një zyrë kontabiliteti tek një hotel dhe ndjehet shumë i ndjehet i vlerësuar. Pra i duket sikur shkoi aty dhe e pikasën dhe e kapen edhe e vendosën tek vendi që duaj. Madje un pata rastin që të bëj një vizitë të shohse ku janë, si rrinë, si jetojnë, të tre bashkë në një apartament. Dhe i thash ky çuni i dytë quhet Aldo, i thash Aldo ta takoja të menaxherin që të njohin ta di me këtë ide që me ide që më duk të vetja i rëndësishëm që do të bëhet i kuvendit të Shqipërisë. Edhe tha bab, nuk je në Shqipëri këtu. Nuk pyet njëri këtu se kush je, se çfarë je. Ai do punën, tha. I kam bërë punën, më kam marrë nëse se bëj punën nesër ik në shtëpi. E tentuat pak nepotizëm dhe në Malë, do të thënë. E tentova si shej respektit me mendimin që unë kisha, por çuni e mori në anën tjetër dhe tha, mos i haxho shumë kohë vetes me këtë se nuk ka nevojë. Djem tuaj ju japin sugjerime politike, patën ato përshtypje për pranin tuaj në rrjetet virtuale, në rrjetet sociale. Normalisht krijojnë një lloj shësimit, por un jam një natyrë me humor, me batuta edhe në familje, edhe me ta, ata kuptojnë sensin tim, e njohin edhe realitetin e politikë shqiptare, realitetin e rrjeteve që ata jetojnë me ta, që shkoha e tyre, pa të kryer një lloj shqetësimi, për faktin se kalohet masa në shumicën e rasteve, ato ka raste se edhe ndjehen keq përballë vetes, shokëve, por gjithsesi janë as të formuar që nuk është se... Nëse, me shaka, pa shaka, Nardndoka është pluri mandatuar në parlamentin e Shqipërisë.
Me këtë bashën si do ja bëni? Se duke sigur s'po ngjisin kauzat e opozitës, do e merrni ndonjëherë pushtetin apo do prisni që Rama të japi dorëheqjen nga pleqëria? Ti e din që unë nuk i bëj askuj lajka apo rolin e servilet as njerës që kam bërë bërish dhe kujdo tjetër nuk ja bëj në bëndën të politik. Bashka ka pasur sukseset spektakulare në politik për jetë realitetit. Edhe që... humbje spektakulare, ma. Hmm? Edhe humbje spektakulare. Po diskutim, po diskutim që kur je në loj, do të apanësh edhe humjen, do ta analizosh atë dhe do të zgjerrësh mësime për të esur përpara. Tjetër gjë që Basha nuk e ka. Do të kemi të qartë, Basha ka bërë dhe ka bërë shumë mirë. Do të kemi të qartë që Basha ka fituar një betejë me kriminalët në politik. Pra, askush nuk e ka menduar që Basha do të arrinte që nëpërmjet një ligji, nëpërmjet sensibilizimit ndërkombëtar, të hartojë një ligj që kriminalët e Rams, miqtë e Rams t'ja nxjerrin nga bashkitë, t'ja nxjerrin nga kuvendi, pra ta bëjnë një drejtues të kriminalizuar. Dhe kësaj ja ka arritur vetëm Lulzim Basha. Dhe ne, për fatin e keqë, kemi harruar një gjë të tillë, pra, e ka pastruar politikën shqiptare në të gjitha nivelet, edhe tek nënpunësit e lartë të zyrës nga këto keqbërës, të cilët janë futur dhunshëm në politikën shqiptare duke bërë pjesë e rëndësishme e politikës së Venimarit. Imagjinoje të votojnë në parlament njerëz që kanë përdhunuar, njerëz kanë trafikuar, çfarë nuk kanë bërë në rininë e tyre. Një pedofil edhe, nuk e kemi në parlament. Dhe me vonë ka, edhe pedofila, ka edhe homoseksual në parlament, të rilindja me shumicë. Homoseksual në parlament? Ka disa për tyre nga zëri, nga estjat, pra, i japin shejet, a ki pasysh, edhe pjesa e organizimit të tyre. Emra nuk do kemi. Dashëmirësia, si, i dënë dy të emra. Dy. Një, mjafton. Ja, nuk më thon. Okay. Si. E dia po e tentova. Gjithsesi si ka. Për të qenë sigurt. Tani është rasti që unë të tregoj në dyrë dhe të them përshëndesim marrveshjen e 17 majit me të edhe Ramës dhe Bashës. Edhe e bukur ishte që nuk e cilësojnë marrveshje, thot marrveshja 18 majit. Taman data 17 maj është fiks për atë tip marrëveshje. Po dikush ishte pasiv në atë situatë dhe u doq mirë. U bë si 28 me 29 me 17 dhe sigurisht do vazhdoj gjatë këtij debati. Gjithsesi, ajo ishte një marrëveshje në atë kushte e detyrueshme, pra Basha me kushen si dha një lloj zgjidhje për faktin se kishte përballë tjetër drejtim. Kishte përballë një kryeministër që nuk dëgjonte. Hyr. Nuk dëgjonte fare, pra ishte futur në aventurën e tij, po shkonte vendi drejt një përplasje të pashmangshme. Imagjinoj opozita mos futej në zgjedhje, ai ta merrte iniciativën e tij. Ishte një kolaps dhe besoj që Basha vendosi me përgjithshmëri për ta nënshkruar një marrëveshje të tillë për ta bërë një hap. I bindur që do të kishte një humje në zgjedhje, për faktin se kishte sondazhe, kishte tregues, opozita pak kishte që kishte dal nga pushteti, Basha po përpiqej që ta pastronte imazhin, ta pastronte partinë edhe me disa personazhe që i la jashtë listave që kritikohet pastaj kur i lën jashtë, po i majtë thonë se i ban. Ma gomarin, ma doqë gomarin. Pra janë të problemet që e shoqërojnë zotin Basha në vendimarrjen e tij politike. Por ama ka treguar që është një lider që proteston dhe nuk shkatron, është shumë e rëndësishme në raport edhe me Sali Berishën, në raport edhe me Edi Ramën, pra kemi një lider tipik prendimor që e administron këtë pjesë dhe kjo është për të përshëndetur, për faktin që e kupton që me një protest zoti Rama shkon në shtëpi, i bllokohet zyra, i digjet fare, i sulmohet edhe shtëpia ku banon, pra një opozitë agresive ashtu si kërkohet që Basha tjetë shpresojnë njerëzit pa tjetë me, po edhe shpresojnë shumica që tjetë me jashtë përse tjetë që ta godasin moshën. Pra këto nuk janë modele që Basha i përfason dhe nuk i
nuk i ka fotën në politikën shqiptare dhe për këtë unë respektoj, pavarësisht se unë jam kundër, jam i asaj linje pak e, pak më agresive, por ta mbyllim me historinë e çadrës dhe çadrave, të kalojmë ke sa çadrat e tjera janë këto me kasht që sidomos në këto momente kur njerëzit dhe gazetarët dhe mediat janë shqetësuar pak se opozita mori pushimet, ndërsa lumi fle, armikës fle, qeveria nuk fle kur, vazhdojnë bëjnë para dhe marrin vendime në emër të shqiptarëve, nuk e di nëse janë në dëm apo në zhvillim të tyre, dhe jemi te pushimet. I keni marrë pushimet, do ketë ndo pak aksion opozitar tani apo në shtator? Pushimet i kemi marrë, ma dhe filluan po, nga sa, edhe, sa fundit, edhe pak ma heret, se është afati jonë ligjor, se kështu thonë të jemi të prirur për që përnëjmë shumë të rilindasit, por gjithësësi ato janë në përre seansa, apo kjo nuk do thotë aktiviteti politik, politik për faktin që një deputet është në punë edhe kur pushon, që rrëthohet nga qytetar, një opinionet... Një deputet është në punë dhe kur pushon, tjetër shprehje nga në doga. Që është shumë interesant dhe është e vërtet. Pra, je i rrëthuar gjithandej. Madje më kujtohet për para disa viteve, isha në një gëzim familjar, në një dasëm diku, ishën ato vitet e para të demokracisë, ku njerëzit ishin tetur për politikën, thishin vetëm për politikën, Fatosnana, Sali Berisha, u ngatronin, u përmysin tavolina, edhe thishin pa fund. Vazhdon ashtu kam vështirë. Edhe, jo, tash të është përmisuar goxha, do të apanojmë të, ka një realitet që qytetarët kanë përmisuar. Më shumë janë zhgënjur se sa janë. Imagjin. Po, esen paralelisht ajo, edhe me zhgënjimin, edhe me ftohtësinë, edhe me realitetin, pjekjen, kohën, janë shumë gjëra që i ndryshojnë ato. Dhe ato po flisin pa fund për politikën dhe njëri prej tyre kujtohet, po ne kemi deputetin, do ta dëgjojmë të që mos i din më mirë se ne këto. Edhe i thamë, jo, që unë paguam për këtë punë, kushe ju i keni falas. Zotin Doga, me qëra fjallë këtë gjerët e paguara dhe pushimet, ku do ikni me pushimet brenda vendit, jashtë vendit? E përballoni dot ekonomikisht të Vlorën apo do shkoni në Kuba sërish? Të them të drejtën, pushimet janë të mosdoshme. Unë i kam ato edhe në kohën e komunizmit të papaj me ato mundësi që ne kemi pasur, i kam bërë gjithmonë, pra e kam tradit. Nuk e fal. E kam të traditë të familjes dhe e kam ndjekur në vazhdimsi, edhe unë me shumë vështësitë mia që i kam pas para 90-të që kam pas një peshë edhe për familjen, edhe për pak para viteve 90, edhe pas 90-s, gjithmonë jam përpjekur që në fundit shqiptari edhe si natyrë e ka shumë për zemër pjesën e pushimeve, kurse ndiska nga ekonomia çdo familje, nuk them për vete që unë nuk e kam këtë problem, pra që të ketë mundësinë që të pushojnë për familjen, për fëmijët, për veten, është shumë e rëndësishme që ne bëjmë sikur çdo gjë e bëjmë vetëm për tjerët, por edhe për veten tonë, apo jo? Jam shumë dakord, po. Edhe kështu që unë do të pushoj ca ditë, do të jem në lëvizje, nuk është se kam dëshirë që të qëndroj vetëm në një vend, shitis shumë gjëra. Shkoj edhe nga pjesa e Vlipoj që kena për zemrë, pa të nuk mund pëshosh, kjo është ideja, se shkon në Vlipoj, edhe sa futesh aty ka një postoblok, policia shovin erdi, thënë kjo lajmëron, bëbëbëm, vi njështë dhe aty gjenë kafe, shtu, kështu, edhe... Asnjoni që të paguj drekën, pak, edhe, tashti për fatën e kësë, për para ishte që të pagunin drekën, tashti duhet paguin deputetit. Tani paguam deputetit, sigurisht vota është bërë më e shtrenjtë se çka qenë, e kanë prish pak tregun këto. E kanë prish tregun dhe pazarin të rilindësit, e kanë qërintuar fare. E kanë qërintuar votusin, dhe me që jemi të votusi, Nard Ndoka, një mesaj në 069-92-92-64, në thotë, cilin politikan ka qef Nard Ndoka, përshëndet e stafin dhe stafit përshëndet ty, unë dhe perifrazoja Nard Ndoka votues, cilin politikan do voton të gjithmonë në çdo palizgjedhje? Nga këto, Made in Albania? Of course. Nga këto, Made in Albania t'ingëlloj shumë çang-çang. Sot, realisht, unë do t'i epsha një shanse Lulzim Bashës në këto që jemi. Janë loj, në që janë në tavlë, që shpresojnë, që unë kam një loj besimit, që realisht do tjetë një mënsi këtë tjetër në drejtimin e shtetit, jo që kjo që e kemi, jo
dhe atë që e kishim, pra do tjetë krejt një tjetër, ka një formim tjetër, ka një mundësi, ka një pjekë tashtë institucionale, politike. Ju e butëre që keni folur ka që gjatë dhe ka që mirë për Lulë Bashën sot, është pjesë pjarit të uaj? Nuk e kam fare problem të, për faktën që unë jam rritur në politikë duke i sulmuar tjertë. Ja, pikërisht pra, kjo po më surprizon. Por kjo, këte kam bindje, do në të thamë në i fjallë të keqe, për po, të se nuk e kam problem. Pak në për modelin flokve, ose kostumet. Që të për veshjen, për shemë, dhe veshje standarte, do të nëshojnë pak, do të bëhat i qikë me sportiv, pa, do të levisin pak edhe me ngjyrat, jo me ngjyrat e Rams, me çorapeve, me kollaret e ti extravagante, por do të levisin, disi është shumë strikt, pra, dhe të volojnë nga paracitja, është shumë institucional, është shumë formal, për ka një loj të cjetë, qytetari duon që tjeti i zhurpshëm, që të futet më sturmave, ka filluar, ke vrejtor që edhe me zërin, edhe me levizjet, pra, të duon ko, janë gjëra që ti përpishësht që ti bësh në mënyrë artificiale, që i kërkon qytetari janë të fështira që të kapen, pra janë natural, janë të lindur ato, që për hirë të realitetit, këto të pare i ka patur vetëm Zoti Berisha. Dakord, e mbyllëm dhe me një tjetër reklam. Zotin Doka, unë ju falenderoj shumë për kohën tuaj, ju premtova vetëm 30 minuta nga koha juaj, por pa dashje na ikën 60 minuta dhe ju falenderoj sinqerisht që u zgjuat herët sot për kafeinën dhe për shikuesit e INTV-s, unë di që ky është emisioni juaj i preferuar i mëngjesit në rast se zgjoheni. Ishte një kënaqësi, unë të ndjek me shumë kënaqësi për realitetin, edhe për emisionin që kemi, kjo nuk diskutohet, por kjo është përtej për emisionin mund të pini kafe, por je simpatik në drejtim, në ide, në organizim, por është fiks emisioni që përmjet të përshtatet. Po, për shtatë ty se me emisionin. Si më shkon kjo fëmisha që do i shkonte dhe Lulbashës, apel për Lulbash. Pak më i gjallë me ngjyrat, zotin Doka, faleminderit dhe ju uroj një verë të mbar. Kënaqësi dhe suksese ju dhe emisionit. Quiz. Çfarë të zgjon në mëngjes? E përtitura e mamit, alarmi i orës, çifti i ri i komshinëve, personi i babait, çaja e bebit, data e kredis apo shefi i ri. E vërteta është që dita nuk mund të nisë pa një dozë kafeinë.